Mirëmëngjesi, vëllezër dhe motra, miq dhe të gjithë ju që jeni ndjekur këtë shërbesë, e cila nuk është si shërbesat e zakonshme, sepse është e regjistruar. Dhe nuk është që jemi tash direkt, por kjo shërbesë po regjistrohet ditën e shtunë dhe po transmetohet tash tek ju, e thjesht për të siguruar që nuk jemi jashtë në këtë moment, në këtë orë. Dhe ne dua t'ju kujtoj që jemi mbledhur si populli i Perëndisë në mënyrë të tjetër, pra jo fizikisht, por duke ndjekur njëri tjetrin, duke u mbledhur për të adhuruar në të njëjtën kohë së bashku, për të adhuruar Perëndinë tonë i cili është plotësisht sovran, gjithmonë i mirë dhe pafundësisht i urtë. Pra këtë Perëndi duam të adhurojmë sot dhe çdo ditë. Duke na kujtuar nga shkrimi e para Kronikasve 29:11 thotë: Jotja o Zot është madhështia, fuqia, lavdia, shkëlqimi, madhëria, sepse gjithçka që është në qiell dhe mbi tokë është jotja. E jotja o Zot është mbretëria, dhe ti ngrihesh sovran mbi gjithçka. Amen. Perëndia ynë është një Perëndi i madh, i denjë për të lavdëruar çdo ditë, edhe sot. Prandaj le të ngremë zërin drejt tij. Sa i madh je ti. Tu és
Ne do ta bekojmë Perëndinë në çdo kohë, sepse gjithmonë i denjë është ai që të bekohet, sepse ai është gjithmonë i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Ashtu siç edhe Jobi tha. Edhe në fatkeqësinë e tij ai bekoi emrin e Perëndisë. Kështu që le të ngrem zërin drejt Perëndisë dhe të bekojmë emrin e tij të shenjtë.
fshihem unë tek ti, gjaku ujtë ndezbrin, let më jetë dy fishërin, nga më gati të më laj, nga e ti fuqi e thaj. Unë e dorës se plotëson, qfar ligji yt po kërkon, dhe po t'punoj pa pushim, dhe po thaj loti im, pra po gati se lajdo, më shpëto me hirozon. Gjë të sjell tek ti nuk kam, veç tek kryqi kapur jam, veshur gjej mbules tek ti, tek urimi yt po vi tek ti për jetë e shpresë, la më zot se ndryshe vdes. Kur kjo jetë të mbaron, dhe syt vdekja t'pingulon, kur hapësirat ka përcej, dhe në front ty do të gjej, shkëmbetohesh hapurin, le të fshihem unë tek ti. Shkëmbetohesh hapurin, le të fshihem unë tek ti. Ndërsa kemi shërbesën e zakonshme është pikërisht në këtë moment kur I kujtojmë rreth ofertave. Dhe tashi do doja t'i kujtoja rreth nevojave që gjithë secili prej nesh ka për të konsideruar dhe për të parë se si mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Si mund të ofrojmë edhe në këtë kohë që është në fakt ndryshe. Si mund të bekojmë njëri tjetrin, si mund në fakt të lutemi për njëri tjetrin dhe për konsideruar të gjitha këto gjëra. Pra le të vazhdojmë t'i konsiderojmë dhe të bekojmë Perëndinë I cili na ka dhënë gjithçka që ne kemi nevojë. Dhe lavdia I qoftë atij. Nuk ka shpëtimtar si Perëndia jonë. Le të bekojmë këtë emër të mrekullueshëm, nga I cili vjen shpëtimi. Gjithë këtë jetë
Edhe njerë duhet t'ju falenderoj ndërsa ndjekim së bashku këtë shërbes, e cila nuk është e zakonshme. Por jemi falënderues Perëndisë për gjithçka që ai ka siguruar në mënyrë që ne të kemi mundësi të adhurojmë së bashku edhe këtë ditë. Edhe për ju vëllezër dhe motra, ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë mënyrë, për ju që jeni miq dhe jeni duke ndjekur këtë shërbes, është privilegj për neve që ta bëjmë këtë së bashku, dhe për gjithë ju të tjerë që ndoshta jeni duke ndjekur këtë shërbes për herë të parë ose për të disa të domethënë keni ndjekur shërbesat e Krishës së Hirit, jemi falënderues që keni mundësi ta bëni këtë. Edhe një herë do doja që t'ju kujtoja disa lajmërime nga lajmërimet që janë për këtë javë. I keni gjithashtu në ekran. Dhe lajmërimi i parë është le të vazhdojmë të këmbgullim në lutje më shumë se çdo herë tjetër, sepse kemi nevojë, ashtu siç Efesianët na kujton, që të lutemi në çdo kohë dhe me çdo lloj lutje dhe përgjërimi në frym, duke ndenjëzuar për këtë qëllim me çdo ngulmim dhe lutje për të gjithë shenjtorët. Le të lutemi për situatën, le të lutemi për njëri tjetrin, le të lutemi për pendimin e familjarëve tanë, le të lutemi për shpëtimin e njerëzve në vendin tonë, le të lutemi për mëshirat e Zotit që të arrijnë këtë vend, që të arrijnë vendet rreth rrotull nesh, Greqinë, Maqedoninë, Malin e Zi, Kosovën, Serbinë, Italinë dhe më tutje Azinë, gjithë Evropën dhe gjithë Amerikën. Le të lutemi që Perëndia ta përdorë këtë situatë që njerëzit të mund të vinë në vendim. Lidhur me nevojat që mund të keni, që mund të jenë edhe imediate. Ju lutem flisni me pleqët e kishës dhe me drejtuesit e grupeve të vogla. Dhe gjithashtu le të tregojmë dashurinë e Krishtit ndaj atyre që janë në nevojë. Lajmërimi tjetër ka të bëjë pikërisht me orën e rritjes dhe pajisjes në kishë. Dhe për shkak të situatës e kemi ndërprerë përkohësisht, por po shikojmë mundësinë për ta bërë këtë përmes internetit. Që do thotë, lidhur me klasën për frikën e njerëzit, si ta mposhtim atë, ju mund të më shkruani mua, dhe lidhur me klasën e dytë që ka dy mënyra për të jetuar, ju lutem mund flisni me Astridin. Gjithashtu për grupet e vogla, është një lajmërim. Për shkak të situatës nuk mund të takohemi fizikisht, por le të mund të konsiderojmë nëse mund të takohemi në mënyrë virtuale. Dhe
si thua, është zgjedhje e grupit se si do ta realizojnë këtë gjë, pra e drejtuesve gjithashtu. Lidhur me modulin e trajnimit të cilin për këshillimin biblik, pra të cilin e kemi lajmëruar herë të tjera, është shtyrë për shkak të situatës dhe është menduar që të jetë me data 3 deri në 5 prill dhe ju kujtoj që tema do të jetë si të ndryshojmë. Vendi do të jetë tek Kisha dhe e Shpresës, nëse do të ketë ndryshim do të lajmëroni gjithashtu për këtë. Ju inkurajojmë lidhje me studime dhe inkurajime, komunikime që janë duke ndodhur gjatë kësaj jave. Është hapur një grupi i Kishës së Hirit, pra keni grupet e vogla gjithashtu, por ju lutem që të mbani komunikim pra me njëri tjetrin. Ndërsa pleqët e Kishës po shikojnë për mundësi të ndryshme që të vazhdojmë të inkurajohemi dhe të rritemi dhe të nxitemi, pra si ta bëjmë këtë me njëri tjetrin. Kështu që kushtoni vëmendje telefonave këtë herë edhe të kompjuterave se çfarë lajmërimesh do të ketë. Ju vazhdojmë t'ju inkurajojmë lidhje me këshillimin biblik dhe megjithëse ndoshta do të jetë vështirë takimi fizikisht, pra nëse keni diçka që doni dini se çfarë fjala e Zotit thotë me situata të caktuara, mund të jetë frikra, mund të jetë ankthe, mund të jetë a do siguroj Perëndia për ne në këtë kohë, a është sovran Perëndia, gjëra të tilla, ju lutem mund të kontaktoni me Gencin. Mund ta merrni atë në telefon ose mund t'i shkruani atij nëpërmjet SMS-ve ose emailit. Dhe këto janë lajmërimet për sot. Lidhje me leximin e shkrimit, ju ftoj për ju jap pak kohë nëse keni Biblat gati, që ta hapni tek Psalmi 103. Në fakt është edhe në ekran, mund ta ndiqni edhe nga ekrani. Është një psalm mjaft inkurajues që na drejton në këtë situatë vështirë tek Perëndia. Le ta lexojmë së bashku. Pra Psalmi 103. Beko shpirti im Zotin, dhe të gjitha ato që janë tek unë të bekojnë emrin e Tij të shenjtë. Beko shpirti im Zotin dhe mos harro asnjë nga të mirat që ka bërë. Ai fal të gjitha pallësitë e tua dhe shëron të gjitha sëmundjet e tua. Shpengon jetën tënde nga shkatrimi dhe të kurëzon me mirësi dhe dëmshuri. Ai ngop me të mira gojën tënde dhe të bën të ri si shqiponja. Zoti vepron me drejtësi dhe mbron çështjen e të shtypurve. Ai i tregon Mojsiut rrugën e tij dhe bijve të Izraelit veprat e tij. Zoti është i mëshirshëm dhe zemërbut, i ngadalshëm në zemërim dhe i madh në mirësi. Ai nuk gritet për jetë dhe nuk e ruan zemërimin gjithnjë. Ai nuk na trajton siç e meritojnë mëkatet tona dhe nuk na dënon në bazë të fajeve tona. Sepse sa të lartë janë qiejt mbi tokën, aq e madhe është mirësia e Tij ndaj atyre që kanë frikë prej Tij. Sa larg është lindja nga perëndimi, aq shumë ai ka larguar nga ne fajet tona. Ashtu si një baba është i mëshirshëm me bijtë e tij, kështu është i mëshirshëm Zoti me ata që kanë frikë prej Tij. Sepse ai e njeh natyrën tonë dhe nuk harron që ne jemi plur. Ditët e njeriut janë si bar. Ai lulëzon si lulja e fushës dhe nëse era i kalon sipër, ai nuk është më dhe vendi i tij nuk njihet më. Por mirësia e Zotit vazhdon nga përjetësia në përjetësi për ata që kanë frikë prej Tij. Dhe drejtësia e Tij për bijtë e bijve për ata që respektojnë beslidhjen e Tij dhe mbajnë në mendje urdhërimet e Tij për t'i zbatuar në praktikë. Zoti e ka vendosur fronin e Tij në qiell dhe mbretërimi i Tij sundon mbi gjithçka. Bekoni Zotin ju, engjëjt të Tij të pushtetshëm dhe të fortë, që bëni atë që thot ai, duke ju bindur zërit të fjalës së Tij. Bekoni Zotin ju tërë ushtrit e Tij, ju tërë ministrat e Tij që zbatoni vullnetin e Tij. Bekoni Zotin ju të gjithë veprat e Tij në të tërë vendet e sundimit të Tij. Shpirti im, beko Zotin. Amen. Dhe shkojmë përpara Tij në lutje. Shpresoj që jeni të inkurajuar pikërisht në ky psalm nga këto vargje të mrekullueshme, sepse na tërheq vëmendjen nga situata në të cilën jemi, në atë se kush Perëndia është dhe çfarë është e denjë në këtë situatë. E denjë është që të drejtohemi tek ai,
sepse ai është një Perëndi sovran, gjithnjë i mirë, i urtë përtej çdo imagjinate, i cili e di se çfarë po bën. Prandaj le shkojmë përpara tij në lutje. O Perëndi, ne jemi falëndërues për fjalën tënde këtë mëngjes. Për inkurajimin që psalmisti në jep lidhje me kushtia dhe çfarë ti bën. Që na thret, Perëndi, që të vim përpara teje për të bekuar emrin tënd të shenjtë. O Perëndi, doam të konsiderojmë pikërisht tash atë çfarë ai thot dhe si ka lidhje kjo me situatën tonë. Zot Perëndi, psalmisti na kujton se kush ti je. Ti je një Perëndi i mëshirshëm. Ti je Perëndi zemërbut. Ti je Perëndi i cili nuk do të hakërresh gjithkohës. Zemrimi yt nuk do të zgjas gjithkohës, sepse ti vepron me drejtësi. Zemrimi yt nuk zgjat për gjithnjë. Por mirësia jote zgjat për jetë. O Perëndi, psalmisti na kujton se çfarë ti bën. Dhe ndërsa vepron me drejtësi, o Perëndi, ti nuk na trajton ne siç e meritojmë mëkatet tona. Zot Perëndi, ti fal shkeljet tona. Ti shëron sëmundjet tona. O Perëndi, ti na shpengon nga shkatërrimi, thot psalmisti. Perëndi, ti na riport të rinj, na bën të ri si shqiponja, na mbush gojën me të mira, Zot Perëndi. I tillë je ti. Prandaj je i denjë që të marrësh lëvdim. Prandaj je i denjë që të fokusohemi tek ti, sepse nuk ka Perëndi tjetër se ti, o Perëndi. A je ti sovran në këtë periudhë? O Perëndi, psalmisti gjithashtu në psalmin 2 na kujton që mbretërit, sunduesit, dhe të tregojnë të urtë. Që të pranojnë ndreqen gjithashtu. Që mos të zemërohet Perëndia, le t'i nështrohen Zotit që mos zemërohet ai dhe shkatërrohen në zemërimin e tij, sepse zemërimi yt o Perëndi mund të ndizet në qast. Gjithashtu, psalmi na kujton që le të shërbejmë ty me dridhje nga zëllimi, me dridhje gëzimi, gjithashtu. O Perëndi, lutja jon, ndërsa ti je sovran, është që pikërisht kryeministri bashkë me ministrat e tij, presidenti me këshilltarët e tij dhe të gjithë drejtuesit e opozitës të mund të nështrohen ty, o Perëndi. Të pranojnë që ti je sovran dhe jo ata. Që ti ke gjithçka në dorë dhe jo ata. Le të tregohen të urtë ashtu siç thot psalmi. Le të nështrohen ty, o Perëndi. Le të gjejnë ata gëzim në këtë dhe për këtë ne lutemi, o Perëndi. Pyetja është, a je ti, o Perëndi, një Perëndi që vepron me drejtësi dhe sapo kemi lexuar që ti vepron me drejtësi. Për shkak të mëkatit tonë nuk kemi asnjë arsye që të kërkojmë favor prej teje, Perëndi. Sepse për shkak të mëkatit meritojmë vdekjen. Por nëse ti vepron me drejtësi për gjykim, bëje këtë për lavdinë tënde. Fjala jote na thotë që ti je i mëshirshëm dhe i dhëmshëm. Zemërbut, zemërimi yt nuk zgjat shumë kohë. Mirësia jote është e përjetshme. A je ti i mëshirshëm në këtë kohë? Ne besojmë që ti je i tillë. Dhe lutemi Perëndi që do të tregosh mëshirë. Do të tregosh mëshirë për këtë komb, do të tregosh mëshirë për familjarët tanë që nuk janë të shpëtuar akoma. Do të tregosh mëshirë për kombet e tjera, Zot Perëndi, të cilat janë duke vojtur të njëjtat vojtje si edhe neve, Zot Perëndi. Janë duke kaluar në përfrigrat ashtu siç edhe bashkëtetarët tanë. Janë duke ngritur kokën, duke kërkuar nëse ka një Perëndi. Ne e dimë që ti ekziston. Prandaj trego mëshirë dhe shëroje këtë vend, Zot Perëndi. Bëje që të kthehen dhe të pendohen, Zot Perëndi. Po për lavdinë tënde.
Trego drejtësinë duke treguar mëshirë për lavdinë tënde, ne lutemi o Perëndi. A mund të shpëtosh ti o Perëndi në këtë kohë? Dhe fjala jote thot po. Sepse ti je i durueshëm dhe po pret që njerëzit të vinë në shpëtim. Bëje këtë për lavdinë tënde. Shpëto njerëzit o Perëndi që ti ke zgjedhur, që ti je në prezencën tënde në përjetësi. Ki mëshirë ndërsa ne lutemi për ata njerëz që njohim, ki mëshirë për komunën e Parisit, ki mëshirë për familjarët tanë, Zot Perëndi. Bëje këtë për lavdinë tënde, ne lutemi. A vazhdon të shenjtëroj Perëndia edhe në këtë kohë? Po, përgjigjja është po, Perëndi, ti je gjithmonë i shenjtë dhe përdor çdo lloj situate në mënyrë që ne të mund të pastrohemi. Prandaj lutemi për shenjtërimin e kishës së Hirit, lutemi për shenjtërimin e gjitha kishave në Shqipëri, për shenjtërimin e kishës kudo në botë, sepse është një mundësi që ti na ke dhënë për të shpallur Perëndi sovranitetin tënd, drejtsinë tënde, faljen tënde, mëshirën tënde o Perëndi, shpëtimin tënd i cili është i mrekullueshëm. Dhe për gjitha këto ne lutemi. Lutemi për ata që janë duke kaluar një periudhë vështirësie, që ti i di kemi sjellë përpara teje, lutemi për ata që kanë sëmundje Perëndi, lutemi për ata që kanë trishtim, lutemi për ata që janë duke kaluar momente frike për shkak të punës, sepse nuk kanë punë ose nuk kanë mjaftueshëm për të siguruar për të ardhmen, Zot Perëndi. Ti tashmë di nevojat. Zot, bëj që të jemi besnik ndaj njëri tjetrit, edhe ndaj teje. Bëj që të konsiderojmë çfarë është duke ndodhur. Bëj Zot Perëndi dhe na jep kurajë Zot Perëndi për të ngulmuar. Na jep vëmshuri Zot Perëndi për të konsideruar të tjerët. Na jep një gojë që të mund të shpallin këtë lajm të mrekullueshëm tek ata që nuk kanë besuar akoma. Bëj të gjitha këto për lavdinë tënde, ne lutemi. Në emrin e Birit tënd. Amen. Përshëndetje vëllezër dhe motra, në ka marrë malli vërtet ai shumë për juve, për këtë kohën tonë së bashku kur ne mblidhemi si popull i Perëndisë që të adhurojmë Perëndinë, lartësojmë emrin e Tij, jemi së bashku. Por kjo është çfarë Zoti ka për ne në këtë moment, dhe ne duam që shërbejmë në këtë mënyrë, dhe lutemi që vërtet ju po fokusoni te Zoti, te fjala e Tij, në lutje, dhe përqendroni si mund të jeni në bekim për familjarët tuaj, ndani ungjillin me ta, luteni për ta, të jeni në bekim për njerëzit e tjerë. Tani le të them vëmendjen tonë te fjala e Perëndisë. Cila është perspektiva jonë me gjërat që po ndodhin? Që po ndodhin në jetën tonë, që po ndodhin në kishën tonë, që po ndodhin në vendin tonë, edhe që po ndodhin në mbar botën. Çfarë po ndodh? A është diçka që është pa qëllim, pa kuptim dhe jashtë kontrollit? Si shikojmë neve të mirat, të këqijat, dështimet e jetës dhe vuajtjet e jetës? Nëse Perëndia është në kontroll absolut të gjitha gjërave, pse i lejon të mirat dhe të këqijat në jetën tona? A ka një qëllim Perëndia në lejimin e këqijave në jetën e bijve të Tij? A na ka lënë neve Perëndia të bëjmë më të mirën edhe po ja dolëm mirë, ose dolëm nuk ka problem? Cila është e mira e vërtet? Apo jetojmë me të vërtetën që Perëndia është me ne në të gjithë kohës, në çdo rrethan, madje edhe në rrethanat në të cilat ne jetojmë. Si mund të kemi besim te Zoti me gjithë zemër dhe të mos mbështetemi në gjykimin ton në çdo rrethan, madje edhe në rrethanat që ne po jetojmë? Si të jetojmë me besim, me falënderim, madje edhe me mirënjohje, kur nuk kuptojmë se çfarë është duke ndodhur? Kur gjërat që po ndodhin nuk duket sikur kanë kuptim? Mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sot, nga fjala e Zotit është nga letra e Romëkve. Ne do të ndalemi pikërisht tek Romëkve kapitulli 8, vargu 28, te një prej premtimeve më të mëdha të fjalës së Perëndisë. Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat. Edhe unë juftoj që të hapim Biblën te fjala e Perëndisë, të hapim Biblën
te Romëket 8:28. Letra e Romëkve ka si temë kryesore, i drejti do të jetojë me anë të besimit. Kjo letër është shkruar që të na ndihmojë neve të thellohemi në të kuptuarit të Ungjillit, të besuarit të Ungjillit, me qëllim që ne të vazhdojmë të shenjtërohemi, të jetojmë sipas Ungjillit dhe të ndajmë këtë Ungjill që ne jetojmë me të tjerët. Në kapitull 1 deri në 7, apostulli Paul shpjegon të vërtetat e mrekullueshme të Ungjillit, shfaqësimin vetëm me anë të besimit, bashkimin tonë të mrekullueshëm me Krishtin, që Perëndia na shen neve në Krishtin si birin e Tij, dhe pastaj shpëtimin vetëm përmes Krishtit dhe jo përmes veprave tona. Dhe pastaj në pjesën e dytë të letrës, nga kapitulli 8 dhe 16, apostulli Paul shpjegon se si besimi në Ungjillin e Jezu Krishtit mund të na çojë neve në të vërtetë në ndryshimin e vërtetë të jetës tonë të përditshme në të gjitha fushat e jetës tonë, në të gjitha kontekstet në të cilët ne ndodhemi. Romëket 8 ka si temë kryesore siguria e besimtarëve. Në fakt në Romëket 8:1 gjejmë këto fjalë. Tani pra nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus. Ky varg në fakt është baza e sigurisë të gjithë sigurisë tonë të besimit si të krishterë. Për të gjithë ne që kemi vendosur tashmë besimin te Zoti ynë Jezu Krisht, si Zot dhe Shpëtimtar, nuk ka më asnjë dënim, nuk mund të ketë asnjë lloj ndarje nga Ati ynë qiellor. Pse? Për shkak të punës së Birit të Perëndisë, për atë çfarë ka bërë për ne, për shkak të punës së frymës së shenjtë në zemrat tona dhe në jetët tona. Pastaj, te Romëkve 9 deri në 11, apostulli Paul shpjegon që shpëtimi ynë është i gjithi zgjedhja e Perëndisë, është për shkak të zgjedhjes së Tij. Dhe kështu që ne duhet jemi të përulur dhe të sigurt. Pastaj, te Romëkve 12:1 deri në 2, apostulli Paul na nxit neve me këto fjalë. O vëllezër, po ju bëj thirrje nëpërmjet dëmshurisë së Perëndisë, të paraqisni trupat tuaj si flitë gjallë, të shenjtëruar, të pëlqyer te Perëndia, që është shërbese juaj e mençur. Dhe mos u konfirmoni me këtë botë, por transformohuni me anë të ripërtërithjes së mendjes suaj, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosuri vullneti i Perëndisë. Këto vargje në fakt janë një përmbledhje e të gjithë jetës së krishterë. Jeta jonë si besimtar duhet jetuar në mirënjohje ndaj Perëndisë për çfarë ka bërë në Jezu Krishtin për ne, kështu që ne nga dashuria për Jezu Krishtin ne duhet jetojmë për të kënaqur Atin tonë qiellor, duke u bindur fjalës së Tij, pavarësisht se çfarë na kushton apo mund na kushtojë. Pastaj pjesa tjetër e Romëkve, e letrës së Romëkve, tregon se si ne të jetojmë si një flijim i gjallë në gjithë aspektet e jetës tonë. Marrëdhënie me Perëndinë, marrëdhënie me njëri tjetrin, marrëdhënie me njerëz të tjerë, marrëdhënie me shtetin dhe me gjithçka tjetër. Tani te Romëkve 8, në cilën ne do të fokusohemi sot te vargu 28, te vargu 1 dhe 16, apostulli Paul na tregon se si të jetojmë me frymë. Pra si të bëjmë të mundim mëkatin përmes frymës së shenjtë, jetojmë një jetë të shenjtë. Në mënyrë të veçantë vargu 12 deri në 13. Pastaj vargu 17 deri në 39, apostulli Paul flet që asgjë nuk mund të na ndajë neve nga dashuria e Atit në Zotin tonë Jezu Krisht. Dhe te Romëket 8:28 është pikërisht vargu që ne do të shikojmë dhe është pjesë e këtyre premtimeve që gjejmë në vargu 17 dhe 39. Te vargu 17 na prezanton me të vërtetën e madhe që ne si bijtë Perëndisë jemi trashëgimtar të lavdisë Perëndisë, jemi bashkëtrashëgimtar të Krishtit, por duke qenë bashkëtrashëgimtar të Krishtit ne do të trashëgojmë gjithashtu edhe vuajtjet e Tij në këtë jetë. Në vargu 17 deri në 30 apostulli Paul na inkurajon të gjithë besimtarët e vërtetë në Jezu Krishtin si të përballen me provat, me shtrëngimet dhe vuajtjet. Kështu që unë ju ftoj të lexojmë së bashku Romëkve kapitulli 8, 17 deri në 30. Unë shpresoj që tashmë keni hapur fjalën e Perëndisë atje.
Pra, Romëkve kapitulli 8, vargjet 17 deri në 30. Dhe ne, dhe nëse jemi bi, jemi dhe trashëgimtarë. Si trashëgimtarët e Perëndisë, ashtu edhe bashkë trashëgimtarët e Krishtit, nëse vuajmë bashkë me të, që edhe të përleftohemi bashkë. Sepse unë mendoj se vuajtjet e kohës tanishme nuk vlejnë as pak të krahasohen me lavdinë që do zbulohet në ne, sepse dëshira e madhe e krijesës pret me durim zbulimin e bijve të Perëndisë. Sepse krijesa ju nënshtrua kotësisë jo me vullnetin e vet, por për shkak të atij që nënshtroi, me shpresë që vetë krijesa të çlirohet nga skllavëria e prishjes për të hyrë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndisë. Sepse dim deri tani, mbar krijesa shërtin bashkë dhe ndodhet bashkë në dhimbjet e lindjes. Dhe jo vetëm kaq, por edhe ne vetë që kemi frutin e parë të frymës, shëretim në veten tonë, duke pritur me durim birërimin, shpengimin e trupit tonë. Sepse me shpresë ne shpëtuam, por shpresa që shihet nuk është shpresë, sepse ato që dikush e sheh si mund edhe ta shpresojë. Por nëse ne shpresojmë atë që se shohim, atëherë e presim me durim. Po ashtu dhe fryma na ndihmon në dobësitë tona, sepse ne nuk e dim çfarë të kërkojmë në lutjet tona, sikur se shkruhet, sikur se duhet. Por vetë fryma ndërhyn për ne me shërtimat patregueshme. Dhe ai që heton në zemrat e di cila është mendja e frymës, sepse ai ndërhyn për shenjtorët sipas Perëndisë. Dhe ne dim se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë për ata që e duan Perëndinë, për ata që janë thirrur sipas qëllimit të tij. Sepse ata që i kanë njohur që më parë edhe i ka parasaktuar që të jenë njësoj me shëmbullimin e birit të tij, kështu që ai të jetë i paralinduri në mes të shumë vëllezërve. Por ata që i paracaktoi, ata edhe i thirri, edhe ata që i thirri, ata edhe i drejtësoi, edhe ata që i drejtësoi, ata edhe i përleftoi. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutem së bashku që Zoti do të na flasë mes fjalës së tij. Padre dashur, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Dhe falenderoj që kemi këtë privilegj të madh gjithmonë të vim te froni i Hirit. Dhe kërkojmë favorin tënd tani o Zot që ti të ndriçosh mendjet dhe të hapësh zemrat tona të kuptojmë fjalën tënde. O Zot, na fol përmes saj, na mëso, na bind, na rrit, na shenjtëro. Edhe na përdorësh për lavdinë tënde. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Tani, me lejoni t'ju jap një panoramë përgjithshme të vargjeve 17 deri në 30 para se ne të futemi te vargu 23, te vargu 28. Tek vargjet 17 deri në 30 gjejmë premtimin e madh të Perëndisë në vargjet 17 deri në 18, pastaj gjejmë 3 rënkime në vargjet 19 deri në 27 dhe përfundimin që është vargjet 28 deri në 30. Pra gjejmë premtimin e madh të Perëndisë, vuajtjet e tanishme nuk mund të krahasohen me lavdinë që do të shfaqet bijve të birësuar të Perëndisë në Krishtin Jezus bashkë me Krishtin. Pastaj ne shikojmë rënkimet e krijimit. Ne jetojmë në botë që është nënshtruar kotësisë dhe pret me padurim të shfaqen bijtë e birësuar të Perëndisë të qeverisin si duhet. Vargjet 19 dhe 22. Pastaj shikojmë rënkimet e bijve të Perëndisë, të krishterët në presin për trupat e rinj të qeverisin botën si duhet. Pastaj shikojmë rënkimet e Perëndisë nëse mund të kthehemi në këtë mënyrë. Perëndia merr pjesë në atë çfarë është duke ndodhur në jetën tonë. Perëndia vetë mezi pret për të krishterë për bijtë e tij të qeverisin botën si duhet. Dhe pastaj në vargjet 20 deri në 30, Perëndia garanton që të krishterët pra bijtë e tij do të qeverisin në këtë botë si duhet. Dhe pikërisht në këtë vargje gjejmë pra këto 5 pjesë që janë si një simfoni. Dhe në këto 5 pjesë të kësaj simfonie të kapitullit 8, vargjet 17 deri në 30, ne faktikisht në vargun 28 gjejmë pra këtë premtim të mrekullueshëm të Perëndisë. Pra që Perëndia është garantuesi i të gjitha gjërave. Kështu që me këtë në mendje, le të shikojmë pra mesazhin e vargut 28.
Mesazhi që gjejmë në këtë varg është shpresa jonë e lavdishme është e sigurt sepse Perëndia bashkëvepron për të mirën tonë, të përjetshme, të gjitha gjërat për të gjithë ne që e duam Perëndinë dhe jemi thirrur sipas qëllimit të Tij. Prandaj binduni fjalës së Tij në çdo situatë për lavdinë e Tij. Kështu që në vargu 28 ne faktikisht gjejmë premtimin më të lavdishëm me dy kushte. Perëndia bashkëvepron pra për të mirë të gjitha gjërat dhe pastaj gjejmë se për kë i bashkëvepron Perëndia për mirë të gjitha gjërat. Do të shikojmë pra këto dyja. Le të shikojmë së pari që Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat në vargun në fillim të vargut 28. Dhe unë kam bërë në fakt një përkthim më fjalë për fjalë të vargut, pra në radhën që gjendet në gjuhën origjinale, dhe ne dim që për ata që e duan Perëndinë, ai bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat për ata që janë thirrur sipas qëllimit të Tij. Tani vini re gjën e parë kryesore që gjejmë në vargun 28. Dhe ne thotë dim. Pra në kontekstin e të vërtetave që vinë më pas të Romëket 8, pra në ato që ne do të shikojmë në këtë kapitull, gjejmë këto tre fjalë dhe ne e dim. Dhe këto fjalë shprehin sigurinë tonë absolute si besimtar në frymën e shenjtë. Apostulli Paul pohon me autoritetin e Perëndisë që ne si besimtar në Jezu Krishtin e dim përtej çdo dyshimi, që çdo aspekt i jetës tona është në duart e Perëndisë dhe ai do ta përdor jo vetëm çdo gjë që është duke ndodhur në jetën tonë për të shfaqur lavdinë e Tij, por edhe për të sjellë bekimin tonë përfundimtar. Dhe le të ecim me këtë besim dhe me këtë siguri edhe në këtë kohë, pra që ne e dim. Pra ne mund të kemi këtë siguri në Perëndinë që me anë të frymës së Tij të shenjtë, ne jo vetëm do të mundim mëkatin të dalim fitimtar mbi mëkatin që është brenda nesh, por edhe fitimtar me atë çfarë është jashtë nesh, për shkak se Perëndia do të bashkëveprojë të gjitha gjërat për të mirën tonë të përjetshme dhe lavdinë e Tij të përjetshme. Pra le të ecim në këtë siguri. Perëndia dëshiron pra që të ecim në këtë mënyrë çdo ditë, edhe në këtë situatë në cilën ne ndodhemi, pavarësisht se çfarë është duke ndodhur. Dhe ne e dim, pra kemi këtë siguri. Dhe shikoni çfarë është siguria jonë. Ne e dim që Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat. Pra siguria e besimtarit të Jezu Krishtit dhe në frymën e shenjtë është absolute. Perëndia është garantuesi dhe garancia që besimtarët do të mbretërojnë bashkë me Krishtin, pavarësisht betejës së onë të brendshme dhe pavarësisht betejës tonë të jashtme me botën, me djallin edhe me gjithçka tjetër. Ai është garantuesi që çdo gjë bashkëvepron për mirë dhe për lavdinë e Tij. Pra vini re shprehen që thotë të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë. Tani të gjitha gjërat nuk bashkëveprojnë për mirë në veten e tyre, automatikisht, në veten e tyre, por Perëndia i bashkëvepron të gjitha gjërat. Perëndia është sovran dhe ai kontrollon çdo gjë që ndodh në univers, edhe në planetin tonë, madje edhe elektronet, dhe gjithçka është nën kontrollin e Perëndisë, siç thuhet te Kolosianëve kapitulli 1, vargje 16 dhe 17. Pra ne kemi sigurinë, sepse është Perëndia ai që vepron. Edhe më lejon të kujtoj Hebrejve 7:25 apo Romëkeve 8:26-27 që sapo lexuam. Tani, le të kuptojmë këtë shprehjen të gjitha gjërat. Kjo shprehje përfshin gjithçka. Ajo jo vetëm që përfshin vështirësitë, jo vetëm që përfshin sprovat dhe vuajtjet, por përfshin çdo gjë tjetër. Asgjë nuk mund të na ndajë neve nga dashuria e Perëndisë që është në Krishtin Jezus, sipas Romëkeve 8:39. Pali nuk po thotë që Perëndia i pengon fëmijët e Tij të mos përjetojnë gjërat që ai përmend në këto vargje, që unë kurajm fakt të lexoni gjithë kapitullin 8, dhe gjërat që ai përmend në vargjet 31 deri në 39. Por Perëndia i merr të gjitha gjërat që ndodhin në jetën tonë, pra që ai lejon ato, që lejon në jetën e fëmijëve të Tij të dashur, madje edhe gjërat e këqija, më të këqija, dhe i kthen ato në fund fare në bekime për ata, pra për ne. Me të gjitha gjërat, apostulli Paul e ka fjalën të gjitha gjërat. Të gjitha gjërat e favorshme, por ka fjalën që shtu edhe për gjërat që duket sikur
këqija për ne, gjërat që janë dekurajuse për ne, apo gjërat që janë dëshpëruese. Ai përfshin gjithçka. Gjërat që duken edhe gjërat më armiqësore ndaj nesh dhe më të këqija. Kjo përfshin çfarë është duke ndodhur madje edhe tani në jetën tonë, në vendin tonë edhe në gjithë botën. Pra këtu përfshin dhe gjitha gjërat. Ai po përgatit pak a shumë ose më saktë po na përsërit çfarë i ka thënë tashmë te Romëket 5, vargjet 2 deri në 5. Pra që ne mburremi edhe në shtrëngimet tona, thot apostulli Paul te Romëket 5. Kjo vërtet mësohet edhe në pjesë të tjera të fjalës së Zotit. Ju urojë të shikoni në kohën tuaj e para Korintasë kapitulli 3, vargu 21 deri në 22, e dyta Korintasë 4:15, Romëket 8:32, që mund ta lexojmë me që kemi përpara, sepse ai që nuk kurseu birin e vet, por e dha për ne të gjithë, qysh nuk do të na dhurojë të gjitha gjërat bashkë me të. Pra nuk ka rëndësi se cila është situata që ne ndodhemi, pavarësisht vuajtjeve, pavarësisht përndjekjeve, dështimeve tona mëkatare, dështimeve tona njerëzore, pavarësisht dhëmbjeve, pavarësisht nga mungesa e besimit që mund të kemi edhe situata të caktuara. Se dhe gjithë gjërat e tjera si këto, aty ynë qellor do të veprojë për të mirën tonë përfundimtare, për fitoren tonë mbi mëkatin dhe për bekimin tonë përfundimtar dhe të përjetshëm dhe për lavdimin e tij. Rrjedhimi i kësaj të vërtetë është që asgjë në fund fare nuk mund të veprojë kundra nesh. Edhe kur të lexoni e dyta Korintasë kapitulli 12, vargu 7 deri në 10, ku apostulli Paul flet për gjëmbin në mish në jetën e tij, që ai thotë mund të mburrem thotë në dobësit, kur ai lut Perëndisë që ta heq, por Perëndia nuk e hoqi, edhe sepse në dobësit e tij ai thotë njoh hirin e Perëndisë, ku unë jam i dobët, atëherë jam i fortë. Pra dhe gjitha gjërat përfshin rrethana dhe situata që janë të mira dhe që janë dobëbruese për ne vetvete, por edhe gjëra që në vërtet janë të këqija dhe të dëmshme, por Perëndia vepron ato të gjitha për të mirën tonë. Tani, vinte fjala veprojnë së bashku. Do thotë që elemente të ndryshme, të gjitha këto elemente që unë përmenda, veprojnë së bashku, Perëndia vepron së bashku për të prodhuar një efekt më të madh se sa ato mund të kenë në veten e tyre, dhe shpesh komplet ndryshe në veten e tyre mund të kenë një veprim krejt tjetër nëse ato nuk janë së bashku. Në botën fizike për shembull, kombinimet e durat e elementeve të dëmshme mund prodhojë substanca tepër dobishme. Për shembull, kripa e zakonshme përbëhet nga dy elementë që në vetvete janë të dëmshme, janë helme, natrium dhe klor, por së bashku ato janë shumë të dobishme për ne. Ose nëse shohim kur bëhet një ëmbëlsirë, nëse ne do të hanim vetëm ato, do të hanim ato përbërësit në veç e veç, nuk do të kishte asnjë lloj shimi, mundësisht janë edhe dëmshme për ne. Por në fund fare mbasi është gatuar dhe është përgatitur ëmbëlsira, ajo shijon shumë e mirë për neve. Perëndia me fuqinë e tij dhe vullnetin e tij po bashkëvepron të gjitha gjërat së bashku për të mirën tonë, të tanishme dhe të përjetshme. Te Psalmi 25:10 thuhet kështu: të gjitha rrugët e Zotit janë mirësi dhe vërtetësi për ata që respektojnë beslidhjen e tij dhe porositë e tij. Pra nuk ka rëndësi se çfarë rruge apo shtegu marrim, Zoti do ta kthejë në një rrugë të mirësisë dhe të vërtetës. Perëndia është ai që sundon mbi të gjitha gjërat dhe i përdor të gjitha gjërat për të bërë mirë në jetën tonë. Tani le të shkojmë më tutje, le të konsiderojmë tani fjalën për mirë ose shprehjen për mirë. Apostulli Paul ka fjalën për të mirën tonë gjatë jetës së tanishme, si dhe në fund fare në jetën që do të vi, pra në përjetësinë tonë. Nuk ka rëndësi se çfarë është duke ndodhur në jetën tonë si fëmijë të tij, dora sovrane mirëbërëse e Perëndisë e përdor të gjitha gjërat për të mirën tonë të përkohshme, pra që po fjala që është shenjtërimi ynë, dhe të mirën tonë të përjetshme për lavdimin tonë të përjetshëm, edhe që ne do të jemi përgjithmonë me Perëndinë. Edhe Perëndia përdor pra të gjitha gjërat, herëherë duke na shpëtuar nga tragjedi, herëherë duke na
përdorur këto gjëra, duke përdorur këto gjëra të na afrojë me veten e tij. Pra gjithçka që ndodh është lejuar prej tij për të mirën tonë. Pra Perëndia është ai që kontrollon të gjitha gjërat për të mirën tonë. Edhe më lejoni të kujtoj që Perëndia e çliroi popullin e tij të Izraelit nga skllavëria e Egjiptit. Ai vazhdoi të kujdeset për ta, për mirëqenien e tyre, ndërsa ata ndeshën me pengesa të mëdha në shkëtirën e Sinait. Edhe shikoni se si Mojsiu i kujton ose ja kujton këtë popullit të Perëndisë të ligji për të rirë 8:15 dhe 16. Dhe ai u thot atyre që të ka sjell nëpër këtë shkretirë të madhe dhe të tmerrshme, vend gjerprinj veprues dhe akrepash, tokë thatë pa ujë, që nxorri ujë për ty nga shkëmbin shumë të fortë, dhe që në shkretirë të ka ushqyer me manë të cilën etrit e tu nuk e njihnin, për të përulur dhe për të vënë në provë dhe së fundi për të bërë mirë. Pra Perëndia e solli popullin e tij në shkretirë për t'i bërë mirë. Pra e kaloi popullin e tij përmes vështirësive për 40 vjet, jo për t'u bërë keq, por për t'u bërë mirë. Që nganjëherë vjen edhe nga dora e tij disiplinuese ndaj nesh dhe dora e tij pastruese shenjtëruese në jetën tonë. Ashtu si ari pastrohet me zjarr, po ashtu edhe ai na pastron neve përmes vështirësive, nëse ne përgjigjemi me besim dhe bindje ndaj fjalës së tij. Ju mund të shikoni në kohën tuaj, ju ftoj në fakt të shikoni edhe Jeremia 24:5-7, ku flitet përsëri për popullin e Izraelit, që e disiplinoi dhe kishte përsëri qëllim të mirë. Pastaj e dyta Korintës kapitulli 4, vargje 16 dhe 17, apostulli Paul përsëri flet për sprovat e jashtme që janë për prodhuar lavdi në jetën tonë, të ndryshuar neve, na bërë neve si të Krishti. Madje edhe kur rrethana tona të jashtme janë të tmerrshme, madje në mënyrë të veçantë janë të llatarshme, dhe mund të duken si rrethana pa shpresë nga ana e perspektivës tonë. Perëndia po i përdor të gjitha këto gjëra për të na shenjtëruar, për rritjen tonë, për të rritjen e qenjes tonë të brendshme, për të na përgatitur neve për lëvdimin tonë të përjetshëm, për të mirën tonë përfundimtare. Perëndia është sovran mbi të gjitha. Edhe më lejoni të ndaj me ju çfarë Perëndia s'pari përdor për të mirën tonë. Do t'i kalojmë shpejt edhe unë shpresoj që ju mund të merrni kohë të konsideroni, reflektoni mbi to. Po s'pari Perëndia bashkëvepron gjërat e drejta për të mirën tonë. Gjërat më të rëndësishme dhe më të mira që Perëndia përdor në jetën tonë janë atributet e tij. Edhe më lejoni të ndaj me ta. Fuqia e Perëndisë na mbështet në shqetësimet tona dhe forcon jetën tonë frymërore. Edhe më lejoni të kujtoj disa vargje. Ligji për të rirë 33:27, Veprat e Apostujve 1:8, e dyta Korintë 12:9. Pra s'pari Perëndia në gjërat e mira që ai përdor për shndërimin ton janë atributet e tij. Pra fuqia e Perëndisë. Pastaj së dyti, atributi tjetër është mençuria e Perëndisë që siguron për të mirën tonë, sipas Efesianëve 1:17, Kolosianëve 1:9, Kolosianëve 3:16. Pastaj atributi tjetër që Perëndia përdor për të na bërë neve mirë është mirësia e tij, që vepron për bijtë e tij sipas Romëket 2:4. Pastaj është besnikëria e Perëndisë që vepron për të mirën tonë. Madje edhe kur ne nuk jemi besnik ndaj tij, aty një qellor mbetet besnik ndaj nesh. Osea 14:4, Mikeja 7:18, Psalmi 1:15, Filipianëve 4:19. Pastaj Perëndia përdor fjalën e tij për të mirën tonë, siç thuhet e Veprat e Apostujve 20:32, apo e para Timoteut 4:5. Pra më shumë që ne shohim mëkatin përmes syve të shkrimit, do thotë që ne jemi duke parë gjëra përmes syve të tij dhe më shumë ne do ta urrejmë atë. Pra fjala e Perëndisë është shkruar për të na rritur neve. Pastaj engjëjt e tij thuhet të shenjtë veprojnë për të mirën e bijve të tij, Hebrejve 1:14. Pastaj ne si fëmijët e tij që Perëndia na përdor si shërbitorë të mirës ndaj njëri tjetrit, sipas Romëkeve 12, e dyta Korintësve 1:14. Pra, ne si fëmijë të Perëndisë e kemi për detyrë dhe për
kënaqësi, për të nxitur njëri tjetrin dhe në dashuri dhe vepra të mira siç thuhet te Hebrejve 10:24. Pra kemi parë që Perëndia bashkëvepron gjërat e drejta për të mirën tonë, por madje Perëndia së dyti ne shikojmë që Perëndia përdor edhe gjërat e këqija për të mirën tonë. Ali duket që me shprehjen të gjitha gjërat bashkëvepron për mirë thekson edhe gjërat që janë pak të dukshme, më pak të këndshme, si mjetet e Perëndisë, gjërat që në vetvete nuk janë të mira, por madje janë të liga. Shumë nga gjërat që ne bëjmë dhe që na ndodhin ose mund të jenë gjëra që janë të vështira, edhe më keqja është që na duket sikur nuk kanë asnjë lloj vlere. Megjithatë, Perëndia në urtësinë e tij, në mirësinë e tij, në fuqinë e tij të pafundme i kthen të gjitha gjërat, madje edhe gjërat më të këqija për të mirën tonë përfundimtare. Pra, Perëndia nuk i shpëton gjithmonë nga gjërat që kalojnë bijtë e tij. Që mund të jetë ruajtja, mund të jetë vdekja, por ai gjithmonë i përdor, është sigurt, për të mirën e tyre dhe për lavdinë e tij. Tani gjërat e liga që Perëndia përdor për njerëzit e tij mund të ndahen në tre kategori. Shpresoj që kam në ekran. Këto ishin gjërat e mira, por janë tre kategori që ne i ndajmë pra gjërat e këqija që Perëndia përdor në jetën tonë. Vuajtjet, tundimi dhe mëkati. Dhe që marrim së pari, Perëndia përdor ligësinë e vuajtjeve si mjet për të sjellë të mirën e njerëzve të tij. Nganjëherë vuajtja vjen si çmim i besnikërisë tonë ndaj Zotit. Herëherë janë dhimbjet e zakonshme që ne kemi si rezultati i jetuarit në këtë botë. Vështirësitë, smundjet dhe konfliktet që ne hasim në jetë janë për shkak se ne jetojmë në një botë të cilën ne jetojmë, që është një botë e rëndë, që pret me padurim shfaqjen e bijve të Perëndisë që të çlirohet nga kollësia në cilën ndodhet. Herëherë të tjera vuajtja vjen sepse e lejon Perëndia dhe jo gjithmonë vuajtjet apo gjërat që kalojmë janë ndëshkime apo disiplinë, siç thuhet te Ruthi 1:20 apo Jobi 21:21. Sigurisht shpesh vuajtja vjen si disiplinim hyjnor i Zotit, siç thuhet te Jeremia 24:5, mund ta shikoni këtë në kohën tuaj. Neve nuk na është treguar se çfarë të mira Perëndia u solli këtyre në jetën e tyre, por e vërteta është që ne e dimë në siguri që Perëndia përdor gjithçka që ndodh në jetën e besimtarëve për mirën e tyre. Mund të ketë penguar nga të rëndet në një mëkat të madh. Përmes vuajtjeve të ndryshme dhe për shkak që të ndryshme ne mund të mësojmë mirësinë, mund të mësojmë të kemi simpatinë për tjerët, për ulësinë, dëmshurinë, durimin dhe butësinë. Mbi të gjitha Perëndia mund të përdor vuajtjet siç nuk mund të përdor asnjë gjë tjetër për të na afruar me veten e tij. Siç thuhet e para 35:10. Dhe një puritan shkruan kështu: një sëmundje në shtrat mund të na mësojë më shumë se sa një predikim. Vuajtja na mëson neve të urrejmë mëkatin, kur shikojmë natyrën shkatrimtare të tij të tjerët. Nganjëherë vetëm kur ne keq trajtohemi, vetëm kur ne akuzohemi padrejtisht, vetëm kur vuajmë nga sëmundja ose nga një formë tjetër vështirësie, vetëm atëherë ne njohim temperamentin ton, vetëm atëherë del në pa faktikisht egoizmi jon, del në pa indiferenca jon ndaj të tjerëve apo ndaj vetë Perëndisë. Vuajtja duke na ndihmuar të shohim edhe të urrejmë mëkatin ton, Perëndia përdor vuajtjen për të nxjerrë nga ne mëkatin dhe për të na pastruar. Jobi 23:10, Zakaria 13:8-9, pra shikoni këto vargje në kohën tuaj. Disiplinimi ynë përmes vuajtjeve vërteton madje siç thuhet te Hebrejve 12:6-8, që ne jemi në të vërtetë bijtë Perëndisë sepse Perëndia disiplinon ata që i do. Apo Psalmi 119:67, 71:75, Jobi 5:17. Pra qëllimi që Perëndia ka për vuajtjen është që të na ndihmojë me të identifikohemi me vuajtjen e Krishtit. Filipianëve 3:10, Galatësve 6:17. Kur ne nështrohemi vullnet ndaj Atit ton qiellor, vuajtja mund të përdoret nga Zoti për na bërë neve më shumë si biri i Tij i dashur, shëndërimin ton.
Pra Perëndia përdor vuajtjen. Së dyti Perëndia madhi përdor ligësinë e tundimit si një mjet për të sjellë të mirën për njerëzit e tij. Ashtu si vuajtja nuk është e mirë në vetvete. Pra nuk është se Perëndia ka kënaqësi që ne të vuajmë, por kjo është mënyra e rritjes tonë. Sigurisht që edhe tundimi nuk është i mirë në vetvete, por edhe në rastin e vuajtjes, edhe në rastin e tundimit, Perëndia i përdor për dobinë tonë. Perëndia nuk tundon asnjë rrymë që ra fjalës, siç thuhet te Jakobi kapitulli 1. Por tundimi na çon neve, Perëndia ka si qëllim ta çojë neve të lutemi. Të kërkojmë Perëndinë me forcë për të rezistuar tundimit, të kërkojmë hirin e tij për të përballuar tundimit. Kur një kafshë sulmohet nga një grabiçar, kafsha vepron sa mundet për të shpëtuar, po kështu edhe ne si krishterë duhet veprojmë sa të mundemi të shkojmë te Krishti për të përballur me tundimin. Tundimi e bën për besimtarin e perëndishëm të veprojë te Krishti për mbrojtje. Tundimi gjithashtu forcon dëshirën e besimtarit që mezi prek që të çlirohet nga ky trup i mëkatit, siç thuhet apostulli Paul, siç thot apostulli Paul te Romëket 7:24 deri 25. Oj mirë i unë, thot kush do të më çlirojë nga ky trup i mëkatit, ja di Jezu Krishti që ai do të na çlirojë në ditë. Pastaj së treti, Perëndia përdor ligësinë e mëkatit për t'ju bërë të mirë fëmijëve të tij. Shprehja të gjitha gjërat përfshin edhe vetë mëkatin. Ashtu si vuajtja dhe tundimi që nuk janë të mira në vetvete, patjetër që mëkati nuk është i mirë, është e kundërta e të mirës. Megjithatë Perëndia është sovran. Në sovranitetin e tij, në urtësinë e tij, në mirësinë e tij dhe fuqinë e tij të pafundme, është mjaft e mrekullueshme që ai mund të përdorë edhe mëkatin për të na bërë neve mirë. Dhe një gjë të tillë mund ta bëjë vetëm Perëndia që është Perëndi. Sigurisht që Perëndia nuk është shkaku i mëkatit ton, dhe Perëndia nuk e përdor mëkatin si mjet i drejtësisë së tij, dhe as ne nuk mund të themi që të mëkatojmë sepse Perëndia do të kthejë për të mirë, kurrë mos qoftë. Por Zoti e përdor mëkatin për t'ju bërë mirë fëmijëve të tij, duke sunduar mbi të, duke anulluar pasojat e tij të liga dhe në mënyrë të mrekullueshme sjell dobi përmes ti, sepse vetëm ai mund ta bëjë këtë. Ilustrimi më i madh që ne mund të kujtojmë është që Perëndia i kthen të gjitha gjërat për mirë, madje edhe gjërat më të këqija për të mirën e fëmijëve të tij shikohet në sakrificën e madhe të birit të tij në kryq. Në kryqëzimin e Jezu Krishtit, Perëndia mori ligësinë më të madhe të njerëzimit dhe të djallit dhe ktheu atë në bekimin më të madh të mundshëm që ai mund të ofronte njerëzimit të rënë në mëkat, pikërisht shpëtimin ton nga mëkati. Pra, Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat, të mirat edhe të këqijat, edhe të gjitha që ne kemi përmendur, pra duke përfshirë edhe vuajtjet, ligësinë e tundimit, edhe duke përfshirë ligësinë e mëkatit. Çfarë do të thotë kjo gjitha për ne? Le të marrim zemër dhe të vendosim besimin tek Perëndia ynë plotësisht sovran, pafundësisht i mirë dhe i urtë që bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë, të tanishme dhe të përjetshme. Le të vendosim besimin tek ai që ai është plotësisht i denjë që të besojmë atij në çdo situatë, prandaj ne duhet jemi falëndërues dhe të lavdërojmë Perëndinë në çdo kohë dhe për çdo gjë. Fjala e Zotit na fton të jemi realist, që ne jetojmë në një botë të rënë ku ka mëkat, ku ka smundje, ku ka edhe vuajtje. Por besimi dhe siguria jonë është te Perëndia që bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën e bijve të tij. A shokohemi dhe ne zhgënjehemi apo skandalizohemi nga tragjeditë dhe nga vështirësitë e jetës? Ne nuk e kuptojmë gjitha gjërat që janë duke ndodhur. Apo pse janë duke ndodhur? Por një gjë ne e dimë me siguri që Perëndia ynë është sovran dhe po i bashkëvepron të gjitha këto gjëra për të mirën tonë, për të mirën e kishës tonë, për shpëtimin e njerëzve tanë, për pendimin e tyre, për kthimin e tyre te mirat e Perëndia. Pra Perëndia përmes të gjitha gjërave synon të bëjë mirë dhe gjithmonë ka në mendje të mirën tonë. Kur ne shikojmë gjërat që rregullohen për dobinë tonë, kur vjen që ndodh diçka e mirë, duhet të mbajmë mend që kjo vjen nga dora sovrane e Perëndisë, nga hiri i tij, sepse vetëm ai është Zot mbi çdo gjë dhe ne besojmë tek ai dhe japim atij gjithë falënderimin dhe lavdinë për gjithçka. Kjo e vërtetë që Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat, duhet të largojë nga ne frikën dhe shqetësimin nga jeta jonë. Edhe kur gjërat duket sikur po shkojnë keq, pra edhe në situatën që ne ndodhemi, ne e dimë që
gjërat janë të vështira. Nëse Perëndia vepron për mirë të gjitha këto gjëra, pra që janë pjesë e planit e tij, gjërat madje që ne i konsiderojmë të vogla apo gjërat që ne i konsiderojmë pa kuptim. Pra ai bashkëvepron për mirë. Në kuptimin e vërtetë të fjalës nuk ka aksident në jetë. Te fjalët e urta 16:33 thuhet: "Shorti hidhet që në barkun e nënës, por çdo veprim varet nga Zoti." Pra, Perëndia kontrollon gjithçka, kontrollon edhe hedhjen e monedhës. Kjo duhet na çojë neve të qetësohemi. Ne nuk varemi nga shansi apo nga fati i verbër. Universi dhe çdo gjë tjetër drejtohet nga ati ynë qiellor. Ne nuk duhet kemi frikë nga jeta dhe nga rrethanat. Është e natyrshme të kemi frikë, por me besim ne mund të ecim. Kjo duhet na ndihmojë sepse edhe vështirësitë që ne janë dhënë me një qëllim të caktuar nga Perëndia. Nëse Perëndia po bashkëvepron për të mirën tonë çdo gjë, atëherë le të shikojmë të gjitha gjërat e mira dhe gjithë gjërat e këqija që shërbejnë një qëllim të caktuar në jetën tonë, për të mirën tonë, shëndërimin tonë, lavdimin e Perëndisë. Ky tekst i mrekullueshëm na çon te një rrëdhim i logjikshëm i bërë nga pastori dhe shkruajtësi i shumë himneve, John Newton, që thotë kështu. Dëgjoni pak më çfarë thotë. Çdo gjë e nevojshme që ai dërgon, çdo gjë është e nevojshme që ai dërgon, pra çdo gjë të nevojshme me fjalë tjera Perëndia do ta dërgoj, dhe asgjë që mund të jetë e nevojshme ai nuk e pengon. Pra çfarëdo gjë që është e nevojshme për të mirën tonë, për shënderimin tonë, ai nuk do ta pengojë. Kështu që nëse ne mendojmë që kemi nevojë tani në këtë situatë për diçka, edhe Perëndia nuk na ka dhënë, do thotë që në realitet ne nuk kemi nevojë për atë gjë. Kjo do thotë që gjithashtu nëse ndjehemi sikur jeta jonë është shkatruar nga diçka e keqe që është duke ndodhur, apo po na ndodh, në realitet ajo po luan një rol të rëndësishëm. Pra Perëndia po e përdor dhe synon ta përdor për mirën e jetën tonë, dhe ne duhet kemi besim dhe duhet me besim tek ai. Ne mund të mendojmë tani për kufizimin e lirisë tonë, por Perëndia ka synim të mirë përmes kësaj. Romëket 8:28 na mëson të shikojmë shqetësimet e jetës si pjesë e qëllimit të dashurisë Perëndisë për ne. Shqetësimet e jetës sigurisht përfshin edhe vuajtjet. Teksti nuk thotë që gjërat janë të mira në vetvete, por Perëndia i bashkëvepron për mirë. Gjërat nuk janë të mira, por rezultatet e tyre janë të mira. Perëndia i përdor ato për të mirën tonë. Ky varg i mrekullueshëm na jep sigurinë që ne nuk mund të prishim qëllimet e mira të Perëndisë për ne. Gjithçka
që hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e frymës së Shenjtë qofshin me ju të gjithë. Amen. Dhe vazhdojmë që ndrojmë në paqen e Perëndisë dhe vazhdojmë të lutemi që Perëndia do të veprojë për lavdinë e tij. Zoti ju bekoft. Në vend të emrit besoj në këtë pikë. Një nga mënyrat më të mira përmes të cilës mund të dallojmë menjëherë nëse e duam Perëndinë ose jo, është reagimi ynë ndaj vështirësive. Ka shumë njerëz të cilët kur vinë sprovat dhe shtrëngimet, ata heqin dorë. Ata ndihen sikur ata janë lënë në baltë, nga Perëndia. Por jo. Nëse e duam Perëndinë për të vërtetën kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë për ne do të përkushtojmë veten tonë për të jetuar për të dhe do të durojmë edhe vështirësitë, sepse ne dimë që ai vepron për mirë dhe njohim Perëndinë tonë. Por nëse ne po e shfrytëzojmë Perëndinë, po përdorim Perëndinë, pra ideja është që Perëndia të marrim nga Perëndia çfarë ne duam, ne do të largohemi nga Perëndia kur të vinë vështirësitë. A duam ne Perëndinë për të jetuar për atë dhe lavdinë e tij? Apo e duam Perëndinë për të përmbushur dëshirat, planet dhe qëllimet tona njerëzore? A jemi përkushtuar që të jetojmë çdo ditë të jetës tonë sipas fjalës së Zotit në çdo aspekt të jetës tonë, në çfarëdo rrethane qofshim, me qëllim që të kënaqim Zotin? Atëherë ne me të vërtetë mund të themi që e duam Perëndinë. Dhe që e dim që Zoti bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë përfundimtare. Sigurisht që nuk po flasim për përshtatshmëri, nuk po flasim që ne nuk bijmë në mëkat, por thelbi është ky synimi i jetës krishtere është ky. Unë e dua Zotin me vërtet. Unë gjekën e si të Perëndia, gjekën e si të fjala e tij, gjekën e si ta lexoj atë, ta studioj atë, dëgjoj, meditoj, mbaj përmendësh fjalën e tij. Edhe kjo sigurisht që nuk do të thotë që ne luftojmë me këto gjëra, por ne i bëjmë të gjitha këto gjëra me qëllim që të mos mëkatojmë dhe ti dhe të jetojmë në një mënyrë që i pëlqen atij. Pa qëllim interesi, pa qëllim fitimi nga ana njerëzore, që çfarë ai do të na japë, çfarë do të bëj për mua, por sepse ai është Zoti im, ai është Perëndia im, është Ati im dhe ai meriton të jetoj për lavdinë e tij. Ai keni përkushtuar ju veten tuaj për ta dashur Zotin Jezu Krisht në këtë mënyrë. Atë që ju ka dashur juve dhe ka dhënë jetën e tij për juve, për të jetuar jetën tuaj në mënyrë vetmohuese. Nëse jo, ai thret tani këtë gjës. Në ndritën e së vërtetës që ne kemi parë kush është ai dhe çfarë ai ka bërë për ju, të jetoni për Krishtin si fëmijë i gjallë, siç thuhet në Romëket 12:1-2. Tani vim te vargu 28 tek kufizimi i dytë dhe i fundit i jetës krishtere. Pra, për kë bashkëveprojnë të gjitha gjërat për mirë, për ata që duan Perëndinë dhe gjithashtu apostulli Paulli thotë për ata që Perëndia ka thirrur sipas qëllimit të tij. Të gjitha ata që duan Zotin janë të gjitha ata që janë thirrur nga Zoti. Të gjitha ata që duan Zotin nuk e duan Zotin nga vetja e tyre, por se Perëndia ka thirrur dhe i ka shpëtuar ata. Nga perspektiva njerëzore ne jemi ata që duan Perëndinë, por nga perspektiva hyjnore ne jemi ata që janë thirrur prej tij. Te Efesianët 2:10 thuhet qartë, ne jemi në fakt vepra e tij e krijuar në Krishtin Jezus për veprat e mira që Perëndia i përgatiti që më parë që ne të ecim në to. Fraza te Romëket 8:28 ku thotë ata që janë thirrur sipas qëllimit të tij nuk e ka fjalën thjesht për ata që kanë dëgjuar mesazhin e Ungjillit dhe kanë pranuar Ungjillin. Megjithëse është vërtet që ne e kemi dëgjuar Ungjillin dhe e kemi pranuar Ungjillin, jemi thirrur nga Perëndia do thotë që ai na ka sjell neve në një marrëdhënie personale me veten e tij. Perëndia jo vetëm ka realizuar shpëtimin tonë në Jezu Krishtin, por ai ka vepruar të gjitha gjërat e jetën tonë që të dëgjojmë Ungjillin, të shpëtohemi, të shndërrohemi, të përlëvdohemi si besimtar. Ai ka vepruar dhe ai vepron dhe ai ka sjell neve në një marrëdhënie personale me Zotin, në një marrëdhënie dashurie, bindje ndaj fjalës së tij. Te para Gjonit 4:10 thuhet kështu: në këtë është dashuri, jo se ne kemi dashur Perëndinë, por ai na ka dashur ne dhe dërgoi birin e tij për shlyerjen e mëkateve tona. Gjërat bashkëveprojnë për mirë vetëm për ata që janë thirrur nga Perëndia. Teksti thotë që si të mirat dhe të këqijat e jetës tonë veprojnë për të mirë për ne. Për ne vetëm, sepse Perëndia është ai që sundon mbi to dhe i përdor ato në jetën tonë, por nga ana tjetër, ajo çfarë ne duhet kuptojmë
një të vërtetë që është e tmerrshme dhe e hidhur, është që të gjitha gjërat e mira dhe gjithë gjërat e këqija që ndodhin në jetën e atyre që nuk e njohin Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, nuk bashkëveprojnë për mirë, por në fakt bashkëveprojnë për keq. Dhe si ndodh kjo? Apostulli Paul te Romakëve 1:24 thotë që ata që nuk i binden Zotit, që nuk njohin Zotin, Perëndia thotë i dorëzojnë ndaj dëshirave mëkatare të zemrave të tyre. Kjo është një vërtet në fakt shtangëse. Pali po thotë që një nga dënimet më të këqija të Perëndisë ndaj njerëzve është që ai u plotëson dëshirat e tyre mëkatare të zemrave të tyre. Ai i jep atyre çfarë ata duan. Kështu që gjërat e mira janë gjërat e këqija për ata që nuk e duan Zotin. Pse? Njerëzit që nuk kanë marrëdhënie personale dashurie, bindje ndaj fjalës së Tij që nuk janë thirrur sipas qëllimit të Tij, si thuhet në Romëket 8:28. Tashmë ata janë në iluzionin që ata ekzistojnë për veten e tyre, për qëllimin e tyre, për jetën e tyre, për të bërë çfarë ata duan. Dhe Perëndinë e shohin që ekzistojnë për ata. Rrethanat e këqija i zgjojnë të krishterët, na zgjojnë neve ndaj anës tonë njerëzore të vërtetë dhe gjendjes tonë të vërteta si krijesa të rëna dhe që jemi të varur nga Perëndia dhe që jemi të vdekshëm. Por kur një zemër jo besimtare përjeton një sëri suksesesh dhe kënaqësish, vetëm sa përforcon iluzionin që ata jetojnë, pra gjërat që shkojnë mirë dhe sjell zemrat e tyre të bëhen akoma të këqija, që do thotë ata bëhen më mendjemdhënj, shtohet siguria e tyre te vetja e tyre, fokusi te vetja e tyre. Prandaj të jo besimtarë, rrethanat e mira mund të ngurtësojnë dhe mashtrojnë atë, promovojnë karakterin e tyre të dobët egoist dhe përgatisin veten e tyre për shkatrim. Për të krishterët rrethanat e këqija mund të përulin, formojnë dhe zhvillojnë tek ata një karakter të fortë, të dhëmshur dhe më rëndësishme e bëjnë atë më shumë si Zoti Jezu Krisht. Rrethanat e mira mund të jenë të tmerrshme për ne dhe rrethanat e këqija mund të jenë të mrekullueshme për ne, siç thot apostulli Paul te 2 Korintë 12:7 për përvojën e tij ku ai thotë, dhe që të mos më rritet mendja për shkak të jashtëzakonshmërisë së zbulesave, pra një gjë e mirë, mu dha një gjëmp në mish, një gjë dhimbshme. Pra që të mos të mburi, Perëndia dha një gjë të dhimbshme. Pra në këtë rast gjen zbatim një aksion e njohur, i njëjti diell që shkrin dyellin, po i njëjti diell ngrin edhe baltën. Varet nga zemra jonë. Me fjalë tjera, çfarë bën të mirë nuk është lloji rrethanave të caktuara në cilën ne ndodhemi. Problemi nuk është rrethanat, por të zemras që vepron kundër drejt rrethanave. Ky është një parim i rëndësishëm për të jetuar jetën tonë të krishterë. Si ne përgjigjemi ndaj çfarë po ndodh, përcakton nëse gjërat do të bashkëveprojnë për të mirën tonë ose jo. Çështja nuk është aq shumë që të ndryshojmë rrethanat, sesa të ndryshojmë qëndrimin e zemrës tonë dhe këndvështrimin ndaj tyre. Vetëm nëse besojmë, meditojmë dhe jetojmë sipas Romëkëve 8:28, ne do të jemi në gjendje të përballemi si duhet me triumfin, me gjërat kur ne jemi fitimtar, por edhe me fatkesinë dhe ideja është që ne shikojmë se çfarë bën Perëndia përmes të dyjave. Zoti na fton faktikisht përmes fjalës së Tij, që ne shikojmë çfarë është duke ndodhur me besim, me mirënjohje, me falënderim dhe bindje ndaj Tij, dhe ai do veprojë përmes tyre për të mirën tonë të anishme, shëndërimin tonë dhe të mirën tonë përndare për lëvdimin tonë të përjetshëm në Jezu Krishtin. Ju ftoj në fakt të lexoni edhe Romëkëve 8:29-30 për të mësuar më shumë për qëllimin e Perëndisë, që unë tash më referuar disa herë. Çfarë kemi parë sot së bashku? Shpresa jonë e lavdishme është tek Perëndia. Edhe në këtë kohë që ne ndodhemi, ne kemi një shpresë të madhe. Shpresë çfarë ai ka bërë, po bën dhe çfarë ai do të bëjë, dhe Perëndia bashkëvepron për ne të gjitha gjërat. Për shkak të qëllimit dhe planit të Tij të përjetshëm, nga dashuria e Tij e madhe që e përjetshme që është për ne në Jezu Krishtin. Prandaj le të kemi besim te ai, dhe le të mbështetemi te ai, dhe jo te vetja jonë, jo tek gjykimi ynë. Le të jetojmë për atë që na deshi dhe dha veten e Tij për ne. Le të ecim me besim dhe dashuri ndaj Perëndisë, me bindje ndaj Tij, në dashuri për njëri tjetrin, dashuri ndaj të gjithë njerëzve që Zoti ka vënë në jetën tonë. Le të jetojmë
një mënyrë që nderon atë. Dhe Perëndia është ai që po bashkëvepron të gjitha gjërat e mira dhe gjërat e tjera që po ndodhin për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Le të lutemi së bashku. Atë tash ne të falenderojmë për këtë premtim kaq të mrekullueshëm. Të falenderoj që ti në planin tënd të përjetshëm na ke sjellur në birin tënd të dashur, na ke shpëtuar, je ti ai që po përdor të gjitha gjërat, edhe gjërat që po ndodhin tani në jetën tonë për shënderimin tonë, për rritjen tonë, për të na bërë si birit të dashur. Na ndihmozo të ecim këtë ditë me besim. Janë momentet tona besimit, ne do të ecim me besim në çdo kohë, por në besim që ne e dimë që të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë për të gjithë ata që e duan Perëndinë dhe janë thirrur sipas qëllimit të tij. Le të jetojmë me këtë shpresë të madhe çdo ditë për lavdinë tonë. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen.